është më mirë, në fakt edhe kryeministri Kurti ndonë se jo në mandatin e dytë shpesh, po kur e pat marë mandatin e parë, insistonte në idenë që ma e rëndësishme është përmbajtja se sa koha për me arritë marveshje, duke lëndë në kuptohet që nuk e ka për ngutë këtë punë. Para se me marë mandatin e dytë, dialogun asnjëherë nuk deklarante që e ka prioritet të parë ose në listë të prioriteteve, edhe prapë nëse zvarritet kjo, arritja e kësoj marveshje e ka të tjerë që pohojnë që veç rezikojmë të shëndromi në një farë forme të konfliktit të ngrirë në një farë Palestine, në një farë vendit tjetër ose teritori tjetër të kontestuar. A na kanoset ai rrezik? Sigurisht që po. Shikot është ju them, jo, në nivelin e Palestinës, për shkak se rolet jenë tërësisht ndryshme. Tërësisht ndryshme, por mund të thuhet, do në thot, problemi që është pezon gjetju me këtë problemi tjera që kanë probleme identitetin ndërkombëtar të shtetit, për shembull Çipria. Shikoni tash. Ne duhet me kuptu, këtu nuk është e qartë dhe është kriju një iluzion ose një diskurs i gabuar dhe nuk është qartë kur, sa duhet, pse duhet me dialogu një me Serbinë. Te ke vrejtë, njerë të zakonshme ti, nuk është me pritë për njerë të zakonshme me thonë, po duhet, sepse ata thënë, Serbiana ka bo këte, një milion argumentit i hapin me plët drejtë, që nuk duhet, problemi është, problemi është ndërkombëtar këtu, se ne, me një vendim gjenëdës, është konstatu që Kosova nuk e ka shpallë për mërësim kundështime drejtë e ndërkombëtar. Dhe të deklarata është regullë. Ai vendim, me njerë ka shku në Asamblejë Përgjithshme. Asamblejë Përgjithshme e ka autorizu Evropën për me ikë përfundimisht faktorit rusë. Formalisht. Formalisht, gjithë mund për flasë. Sepse në de facto, Rusia me gjithatë është faktor në pjesë tjera të botës, dhe mund tjetë faktor edhe kënej nëse bojnë bargain me alaton në ta zonë, në rreth Kinës, ose qështëve tjera që lidhen me balancimin, ose me stabilitetin geostrategjik që quat. Dhe nuk ka shtet në botë, dhe i sot, mërë këndë dush, që është shkëput për një shteti tjetër, që që jemë shkëput ne, dhe që ka mujtë me konsolidu 100% pa një oftë shteti nga i cilë është shkëput. Në dashë një shteti shqiptare këni, në domeqin, dashë Amerikën, Franca e ka një mu me armatim, 3 vjetë masane e ka një oftë, s'ka gëzovë me një oftë prej Britanjë. Kë është fatë që ty të ka thonë shkon në Evropë, se si pas kartë të SKB-së, ato që qënë aranjmonet regionale kanë drejt me zgjidhë problemet regionale. Ju e keni po për shembull në Armeni, Rusia bën paqëruajtjen. Organizata Unionit Afrikan bën në venet e Afrikës. Në Çadën, këtu te ne e kem për fat do thotë që nuk lejon aktorët e jashtëm dhe është fati jon me që duhet me shfrytëzuar ne këtë. Edhe Evropa është lehtësues, ndërmjetësues, që e si dush, dhe po të lutë, po të thotë që me i zjedhë problemet egzistuese në ndërko që shëbat për dalim për kretë akterëve tjerë e kanë botë qartë që e punë mund në botë vetëm që ose njoja reciproke. Me qenë se kjo është kështu dhe ne e dim hapsiren si tush unë do të geostrategike dhe juridike ndërkombëtare, e dim e ketë sakt dizatume, është gabimin madhë mësë me dalëti me propozim. Edhe me qitë, këta për i thujnë vijat e kuqe, po me ata që anë në kuptojnë vijat kuqe, nuk është vetëm qështja e teritorit, sepse unë besoj, shikuar nga kondi i soqëm, perspektiva soqme, nuk del që Vučiçi ka posë me gjithë mandë, në në thotë qoptimin e Kosovës. Sepse Serbia, ajo, në basë asoj që e shohëm me që farë synën në basë të diskursit në sërbë, ose me analizu material që i kom marën para 2 vjetët Akademi Sërbë e Shkencëve të Arteve,
Dhe më thonë, me kriju e, ideja tyre është me kriju struktura kushtetuse, valide, brante territorit Kosovës, që gjithëherë me nëzonë Kosovën, mas 20 vjetë me bo një bord implementus të kësa që arrijetësët, në që në mas 20 vjetë prap me urihap një segment, për shama dhe ka njësë me decentralizimin, ju e dini, me rësot dhe ka njësë me decentralizimin, sepse decentralizimin ndodhi pasojë ngjarjeve tragjike 2004-shit, edhe marrëzive që e bëm ne, do të thotë që ishte marrëzi e llojit vet, dhe ne në decentralizimin e mbrëmshëm ose ndarjes Kosovës via etnik i dhan vul në 2004-shin. Kalun sa so pibjen pas 10-15 vite, tash është faza tjetër që ata synojnë me i dhoni kopertur, që ati decentralizimi me i dhoni një status juridik kushtetues. Pra ndaj, me që se kjo kështu dhe dijet, atër ti duesh me i qit vjet e kuqe, në kuptim pozitiv të fjales, për them, e cila i eliminon gjitha këto. Në randë para është, të zonë, loj njohes. Me bocart, loj njohes. Ky loj njohes është i vetme që mërët me jetë për para. Nëse s'ka kësi loj njohes, s'ki nuk shkojnë pikën tjetër dhe edhe me bërë, kur bëhet kjo, bëhet kjo, kur bëhet kjo, merren, domethënë, gjitha po, por ajo do një analizë një herë, siç e thash, si punë libre me bërë, 100 faqe një herë me analizu. Shkencërisht marrëveshjet ekzistuese, në unë kom po, kanë botuar të cirkus, kanë marrë 5 kopja të për asë seminar vitë parë, domethënë që jënë talë me inteligencën e jurizve me sadar, më pas taj, me shkua pjesa nga aspekti ndërkombëtar i drejtë kushtetuese pak a shumë kjo që e thash, edhe me po thoni që marrëveshjet që janë nënshkruar, po thoni që